Kanuni ishte konservator. Kanuni thoshte familja. Nuk kanuni nuk është vetëm gjakmarrja, gjakmarrja është drejtësia. Ka të bëjë me, me, drejtë me drejtën ekonomike, ka drejtë bëjë me drejtën shoqërore, me drejtën familjare. Ja pa. është kushtetu. Po po po. Është kushtetu për fshin gjitha, si qytetet shtetet Helene, mm -hmm. si principatet italiane. Jetën brenda gardhit të shtëpisë. Në kanun e udhëste femra. Për familjen për i femra. Burri ishte jashtë gardhit, për luftë, për mbrojtje, për të punuar, për të krijuar marrëdhënie me të tjerë. Po ta kthesh prap, ai do prap do filloj malsori edhe jugori do respektoj tokën, do respektoj shpinë, do respektoj komshiun, nuk qoj lafi këshu atërë. E mase e peshoj e 300 herë lafin, ishte respektin dhe i mëtë madhit, ishte hierarkia shoqërore, ishte respektin dhe i fmiës dhe dhe i femrës i pa diskutu po të vrisje e femrë të qërënjos të fshati, fisi jo të qërënjos vat, të vatë, ti ishte dhe gurë të themelit, ishte shporëm, ti nuk e borë gjëvërët i femrë, Popo. le fmija pasaj. Pra, kjo ishte konservatore dhe bënte që të kishte popull i moral, qytetar, ai malçori, qoftë edhe i varfër, të kishte moral, të kishte nder, dinjitet dhe moral. Pastaj, nëse ke një rit moralshëm, atëherë ti po mund të ndërtosh një shoqëri të shëndosh. Nëse ti ke që i fejuari nxjerr të fejuar në vet në trotuare, në për semafore, ti nuk jemi më qenë njerëzor. Ti s'ke më moral. Ti shet njeriu tënd të dashur, ti nuk ekziston.